Alo Biçkia, jemi në Kasharaj. Liqeni, po zbresim poshtë te pallatet. Ja dhe rezultatet. Koshin e kemi, po që si kemi plehrat. Urdhro, tu kalojmë përroi poshtë. Te ky përroi vadit gjithë zona, po shiko si janë plehrat aty. Si në Amazon, ka në Amazon kështu? Jo, s'ka. Po hajde dilni një në Kasharaj, kalojeni, shkelni, prekni Lushnjën, se na mytën plehrat. Na mytën, na mytën, na mytën plehrat. Edhe njëherë që ta dini si zonë, te kthesat e fundit. Ja dhe këtu që bie të keni burim, përrua, këtë çik bukuri, po ku të lëmë bidonat, ku të lëmë plehrat. Kështu që, kjo gjë këtu është i freskëllak, të vesh vend se të vesh i piknik, të vesh i tavolinë, ka të myt era plehrave. Hajde e pastrojni, hajde e se paguajnë lek njerëzit për të pastru plehrat, hajde e pastrojni plehrat. Se shiko sa bukuri është. Shiko sa këndshme, shiko, tu ka pas dikur, i bie të ketë pas i çezëm. Edhe kësaj t'i keni vënë tapë. O po dakord kjo. Shiko. Ati ma tam plehra, shiko si u bën bidonat aty, shiko, kapi që bidonat. Po pse erë burri dhe? Ja dhe për të përmbyll nga afër, ja koshi ja plehrat, bën si u si shikojmë ato pjesë që ka rënë aty poshtë, po duhen pastruar ato.